Pjestarët e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov dje rreth orës 19:45 minuta në fshatin Pallçishti Poshtëm. Kanë privuar nga liria 37 vjeçarin GK nga fshati Zdunje Gostivarit dhe 18 vjeçarin EA nga Gostivari, të cilët kanë qëndruar në veturën e parkuar Renault Megane me targa të Gostivarit. Gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre tek EA është gjetur marijuanë dhe rizëll. Merren të gjitha amansat për zbardhjen e plot të rastit. 49 vjeçari nga Tetova mbrëm rreth orës 21:40 minuta ka denoncuar dhunë familjare të cilën e ka kryer djali i tij 19 vjeçar me iniciale BJ. I denoncuari i ka maltretuar fizikisht denoncuesin dhe dy anëtar tjerë të familjes. Menjëherë personi BJ është privuar nga liria dhe punohet në zbardhjen e rastit. Në rrugën regjionale Gostivar Gradec në fshatin Debresh të Gostivarit, dje rreth orës 17:25 minuta, vetura e tipit Ford, të cilën e ka drejtuar 20 vjeçari NF nga fshati Debresh, ka aksidentuar këmbësori 27 vjeçar SA dhe djalin e tij 5 vjeçar nga po i njëjti fshat. I lënduari SA pas dhënjes së ndihmës mjekësore në Spitalin e Përgjithshëm Ferit Murat në Gostivar është transferuar në Kompleks Klinikat Nën Tereza në Shkup, kurse fëmia 5 vjeçar ka kaluar pa lëndime trupore. Pas kryerjes së inspektimit në vendin e ngjarjes, punohet në përcaktimin e shkakut të këtij aksidenti trafiku, si dhe detajet dhe rrethana tjera në veçanti.